Kryeministri i Kroacisë Andrej Plenković në një debat të organizuar nga Këshilli i Atlantikut ka folur për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë dhe propozimin franco-gjerman. A ishtë shprehur se është duke u bërë një përpjekje jashtëzakonshme nga Franca dhe Gjermania, por dhe nga shtetet e tjera të Quintit që të zvoglohen tensionet dhe të shkohet drejt asaj që pothuajse do të jetë një njohje de facto e Kosovës nga Serbia. Plenković theksoi se kjo është forma e duhur për të lëvizur përpara dhe për të hequr nga tavolina tema të cilat në vazhdimsi krijojnë tensione në verit Kosovës, por dhe për të patur të garantuar stabilitetin e Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Besoj që ne si Bashkim Evropian kemi nevojë për stabilitet në rajon. Kemi mjaftueshëm destabilitet nga agresioni rus në Ukrainë. Duhet jemi vigjilent dhe të kujdesshëm për stabilitetin në Ballkan, sepse është gjëja e fundit që Perëndimi do të donte një konflikt tjetër në rajon, ka shtuar kryeministri kroat. Ai po ashtu ka potencuar se nga kontaktet që ka pasur në Prishtinën dhe Beogradin, ka përshtypjen se tashmë ka një qasje më pozitive për propozimin franco-gjerman, se sa kur ishte prezantuar ai në fillim.